Dhe futesh në Big Brother? Jo. Pse? Mua më kanë kërkuar në sezonin e parë të Big Brother. Dhe nuk mendoj që më futen në një temë tani që dhe nuk dua të flas. Po pse tani? Ku flasim? Jo, nuk dua të flas. Ja bësh peshë gjithë. Jo, në kuptimin që unë nuk besoj urojtje me gabuar, po nuk besoj që ato gjërat janë i lien, po themi rastësisë. Në qoftë se ai do ishte një reality show që njerëzit aty do hynin dhe do rridhnin gjërat natyrshëm, si do mendoj që situatat aty menaxhohen, përpunohen, tjetërsohen. Dhe mua kjo gjëja nuk pëlqen. Dhe nuk e kam lejuar asnjëherë veten të jem në dorë dhe, apo të më përdori dikush për të bërë një lloj përfitimi të vetin apo për disa klikime, se është bërë klishe kjo fjalia tani, por që duam s'duam kjo është e vërteta dhe e kam shumë të vështirë që të më përdorin për një X gjë. Dhe unë kështu e ndjej, mund t'jem unë e gabuar, qofsha e gabuar, po kjo është ndjesia ime. Dhe nuk mendoj që në këtë moshë që jam, se në pjesën më të madhe tani Big Brother kanë filluar të shikojnë si një lloj trampoline për t'u afirmuar për një X gjë dhe unë për çfarë do afirmojmë tani? Pse duhet ta kem të nevojshme këtë lloj afirmimi? Dhe mendoj që është me kosto goxha tek e fundit gjithë jetën, gjithkush nga ne, sidomos ato që janë figura publike, po jo vetëm, punon për një dinjitet, për një integritet, për një personalitet. Dhe më thënë, pse duhet unë për hatër të një spektakli ta zhbëj gjithë ato vite që unë kam punuar për të mbajtur këtë lloj figura, ashtu se kam dashur unë ta mbaj figurën, ose që mbase mendoj unë se e kam figurën.